Kompania zviceriane Sonova ka prezantuar një aparat dëgjimi që përdori inteligjencën artificiale në koreale për të përmirësuar qartësinë të folurit nga zhurma e sfondit, produkti par i tillë në tregun global. Së bashku me aparatin e dëgjimit të quajtur Sphere Infinio, Sonova po lançon një platformë të re Infinio. Kompania kishte thënë në maj se priste që lançimet kryesore të produkteve të ndisnin shitjet dhe rritjen e fitimit në gjysmën e dytë të vitit fiskal, pa dhënë detaje të mëtejshme. Sipas kreut të kompanisë, prezantimi i platformës dhe produktit të janë një surprizë për tregun, sepse askush nuk ka njohuri për teknologjinë e re. Ky funksion do të jetë disponueshëm për këdo këtë vit. Sphere Infinio përdor teknologjinë e re të chipit Deep Sonic, që ka 53 herë më shumë fuqi përpunuese se sa ajo që përdoret aktualisht nga industria e aparateve të dëgjimit. Sonova e shef Infinion dhe platformën e saj ekzistuese Lumity si nxitësit kryesor të rritjes në të ardhmen për biznesin e saj të instrumenteve të dëgjimit, i cili sjell rreth gjysmën e shitjeve totale. Industria e aparateve të dëgjimit ka shfaqur shenja të një dinamike më të butë të tregut në Europë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa analistët kanë vënë në dukje konkurrencën e ashpër në treg. Një numër firmash aparatësh dëgjimi, duke përfshirë ample fond të Italisë, Demant dhe GN Store Nord të Danimarkës, kanë paralajmëruar përfitimet këtë verë. Kreu i Sonova shprehur se po ecën sipas pritshmërive, pavarësisht paqëndrueshmërisë në treg.